nëpërmjet një plani të mirë organizuar nga Bashkia dhe Drejtoria e Zgrafisë dhe Drejtoria jon për këtë periudhë vere, e cila ka filluar, ka planifikuar dhe masat promovohen nga zjarri shpërtimi. Duke planifikuar dhe stacionet zjarrfikës si në Durrës, në Plepa, stacioni zjarrfikës i Portit Dritar, të cilët kemi një bashkëpunim shumë të mirë, ashtu dhe stacioni i ri zjarrfikës që do të vendosen gjithë Larzit. Për sa i përket furnizimit ujë, Drejtoria e Zgrafisë ka marrë masa pa në drejtorinë tonë dislokon një depozit shumë të madh ujë për të përballuar me sukses dhe gjithë këto zjarre nëse do të paraqitet nevoja. Por ajo që është më e rëndësishme, në disa pika të qytetit Durrësit janë vendosur edhe hidrant ujë për të arritur ndihmë dhe repartet e zjarrfikës në rast emergjence. Në ujësiesin e ndërmarrjes së Durrësit, në Xhavzotaj, kemi edhe në dy biznese shumë të rëndësishme në afërsitë të gjirit Larzit, të cilët janë të shprehur të gatshëm për në raste emergjence për na dhënë ndihmën e parë në rast nevoje. Duke ditur dhe origjinën e vjetër të mjeteve tona, të cilët i përkasin në vitet 70, gjithsesi gatshmëria e mjeteve në këtë sezon është për t'u evidentuar sepse janë në gjendje së bashku me trupat efektive të cilët kanë një profesionalizëm dhe shquhen për raste të tjera, por thash, kemi tre stacione zjarrfikës së bashku me stacionin zjarrfikës të Portit Dritar, kemi hartuar dhe planin e masave me qëllim që këtë verë ta përballojmë me sukses. Pra përveç trupave të gatshëm të cilët dislokohen në shërbimin instakatorësh, janë dhe trupat e tjerë zjarrfikës që janë të gatshëm në pritje të urdhave të dhëna nga drejtoria jonë në rast emergjence. Instakator kemi në drejtorinë e Durrësit, në stacionin zjarrfikës në Plepa, në stacionin shumë shpejt në gjirin e Larzit dhe në stacionin zjarrfikës të Portit Dritar.